Fatkeqësitë natyrore dhe për shkak të ndryshimeve klimatike kanë ndryshuar agresivitetin dhe përsëritjen e tyre duke detyruar vende anë mban globit të angazhohen me plane të reja parandalimi. Shqipëria është një nga vendet më të rrezikuara ku episodi më i fundit ishte tërmeti i nëntorit të 2019-s, që preku të paktën 11 bashki me pasoja fatale sidomos në disa prej tyre. Ngjarjet katastrofike të natyrës godasin shumë vende, rajone dhe popullata, por Shqipëria është mjaft e ekspozuar ndaj tyre, veçanërisht nga përmbytjet dhe lëkundjet sismike. Pasojat e tyre janë jashtëzakonisht të mëdha në disa këndvështrime. Ato janë të shoqëruara me humbje jetësh njerëzish, me dëme kolosale të karakterit ekonomik e social, por edhe me prishjen e rendit në zhvillimin ekonomik të vendeve. Vendi ynë është një vend i dalluar në Europë për aktivitetin e tij sismik, i cili ndodh kryesisht në disa breza sismike, siç është brezi Adriatiko-Jonik, brezi Korçor-Peshkopi dhe brezi Vlorë-Lushnjë-Elbasan-Dibër, në të cilën bien tërmetet shpesh në këto breza sismike dhe tërmetet të konsiderueshme, pra me magnituda të mëdha, siç ka qenë tërmeti i vitit 1979 me magnitud 6.9 të shkallës Richter, tërmeti Durrësit i vitit 2019 me magnitud 6.4 të shkallës Richter, po ashtu dhe tërmeti i vitit 1967 në Peshkopi 6.8 të shkallës Richter. Por çfarë duhet të bëjmë për të qenë të sigurt financiarisht në çdo rast? Fatkeqësitë natyrore, përfshirë këtu edhe zjarret, shkaktojnë dëme miliona euro, të cilat nëse nuk jemi të siguruar, do të paguhen nga ne vetë, çka do të thotë kosto shumë e rëndë për çdo familje shqiptare. Gjatë vitit 2021, në bazë të statistikave që ka Drejtoria e Shërbimit Zjarfikës, ka patur rreth 250 zjarre në banesa. Në përgjithësi ndodhi nga bombulat e gazit dhe sistemet elektrike. Ne nuk mund të parandalojmë fatkeqësitë natyrore, por duke u siguruar ne kthejmë pronën tonë në gjendjen e mëparshme, pa shpenzuar vetë asnjë qind dark. Ju mund të siguroni shtëpinë tuaj nga zjarri, eksplozioni, dëmtimet nga uji, tërmetet ose vjedhjet. Ju mund të siguroni përgjegjësi ndaj palëve të treta për dëme që mund të shkaktoni ju komshinjve në pronën e tyre apo të afërmve tuaj që mund të jenë të pranishëm gjatë një aksidenti brenda shtëpisë tuaj. Siguroni apartamentin, vilën, shtëpinë private nga humbja, dëmtimi ose shkatrimi, pa që nevoja të paraqiteni në një zyrë sigal, por direkt nga celulari apo laptopi juaj. Hyni në www.sigal.com.al dhe blini direkt nga celulari siguracionin e shtëpisë, shpejt, thjesht dhe sigurt. Të jesh gjithmonë pranë klientëve, të japësh ato çfarë kërkojnë dhe u nevojitet, të paguash dëmet në kohë dhe të ecësh me hapin e kohës. Ky është çelësi i suksesit për kompaninë e sigurimeve Sigal Unica Group Austria. Këtë fakt e pranojnë me gojën e tyre vetë klientët. Edhe unë si shumë shqiptar tjerë pata dëmtime në pronën time dhe dëmshpërblimi për këto dëmtime më shkryer nga Sigal Unica Group Austria në një kohë shumë rekord. Këshilloj gjithë shqiptarët që si unë të kryen sigurimin e pronës pranë kësaj kompanie, pasi është një kompani serioze dhe përgjegjshme. Zgjodha Sigalin sepse Sigali për mua është një kompani që ja vlen besimi që jep klientë. Bizneset mos ta lënë investimin e tyre disa vjeçar në dorë të fatit. Të sigurohen dhe kompania që ne kemi mbetur të kënaqur është Sigal. Siguroni pronën tuaj nga rrezikët natyrore dhe jo vetëm, por mos harroni aq e rëndësishme sa sigurimi i pronës suaj është edhe kompania që zgjidhni. Sigal, pjesë e Unica Insurance Group, është një garanci më shumë për sigurinë tuaj. Nëse doni të siguroheni, ka vetëm një emër, Sigal Unica Group Austria.